Nartë se m'akuzove për kohën. Jo, nuk ishte punë çështja e akuzës, po kur e bëjmë... Po që gjithmonë kur e fillonin dritin, do bëjmë mono, kur e bëjmë monolog, pastaj bëjmë të mërzitshëm për ata që na shikojnë. Po, pyetje, bëj shpëndaj. Në qoftë në një vend idealistik, për ato që apeloj tani Indriti, po jam shumë dakordun, më thënë duhet ta përkrajnë prokurorinë dhe gjykatën nga mjerëzit e ndarë dhe të mos kemi fijen e besimit. S'është prokurori kjo për të përkrajnë. Tani ka një problem shumë të madh. Jam ka e kam bindje, nuk e kam analizë, e kam bindje që në qoftë se Arben Ahmetaj do kishte qëndruar në Shqipëri dhe do ishte bërë pentito brenda mureve të prokurorisë shqiptare, ti, unë, ne këtu, po, opinioni publik, nuk do kishte marrë vesh asë 1% të atyre që a i tha mbrëm pardimërama në... Pa, ma jetimi do kishte më i mirë. Pse? Po, jetimi pse? Sepse, në momenti kur a i do flasin të spaku, apo të prokuroria, për rasti konkret të spaku, të sigurojnë të joret që ata do t'i shkarthisin ato dhe do t'i japin ushim e punjenit publik atë që thot në atë madhnia. Jo, ajo atë që është e vërtet. Pse ta thënë këto për deduksion? A është mbrënda Alçi Blako? A është mbrënda Lefter Kroka, mërë zotërin dërër, po? Ke dëgjuar ti të dalin në njërë Lefter Kroka me në deklarat, apo me një... Këta janë ushtarë të bindur, kanë shkuar aty, do bëjnë burgun dhe do dalin, dhe në atë madhni nuk thë flasin asë dhe një fjalë kundër ati. Për interesin publik, unë po them, që intervista ati zotëris, duke qënë atje, se po t'ishte këtu, sigurojnë që nuk bë piptintaj, se nuk të elinte njërit piptinte. Do me thonë që ka ratisë për interes dhe, publik. Dhe, okay. Jo për interes publik. Ose, tani, më zbëjt dhe më thonë... Jo, jo, si kjo është... Për, inter, thonë, nuk ka për interes logike. Publik, thash, fakti që ai është ratisur aty dhe ka mundësi... Dhe ka mundësi... Jo, e ka shpendi. Jo, dakord. Fakti që është ratisur, thash. Dhe ka mundësi të flasin, është interes publik për ne se mësojmë disa gjëra. Fakti që ai do kishte qenë këtu dhe për mendimin tim nuk do bëzonte fare, interesi publik bie totalisht, sepse ti nuk do merre vesh dot asa dhe një gjë. Mua më intereson jo thjesht dënimi i Arben Ahmetajt. Mua më intereson Edi Rama, mua më intereson Belinda Balluku, më intereson Erion Veliaj. Këta më interesojnë mua. Po pra, po të nuk më intereson mua që e hoqi. Dëgjoj këtu. Unë kam bindje. Unë e kam bindje zotëri, jam çdo ditë në gjykatë. Jam spak. Çdo ditë në gjykatat e shqiptar kam 20 vjet që merrem me këtë punë dhe po të them domosdoshmë që spaku nuk është ajo që ti, Redi, Shpendi apo gjithë shqiptarët mendojnë. Fakti është një strukturë që herë të parë kanë thënë që është një strukturë idiotë, nuk ka që duhet Shqipërisë. Hetime të një anshme, preferenciale, preferenciale në cilë fakt, ma tregoj një fakt. Ta them unë, ma tregoj një fakt. Urdhëro, nuk mori. Na përmbyllur gojën ato zotëri. Ma tregoj edhe ato.